E qartë. Pra ju do ta çoni çështjen në Strasburg, do të shkoni deri në fund, gjithsesi. Po, patjetër. Si jam der eurodeputet, jam kryetari bashkisë, kjo çështje do zgjidhet përfundimisht në Strasburg. Sepse unë besoj se është një rast unikal, është një rast që të shkelur kushtetuta, të shkelur parimet e të drejtave të njeriut, unë e unë pa pushtetin në mënyrë tragikë, si në mënyrë të padrejt, në besoj të bëjmë shumë që të mos e unë bashkë njëri tjetër pas meje. Të vi në shinat e ligjore, edhe gjykata kushtetuese, edhe gjykata lartë, edhe spaku, dhe të mos bëhet dora e zgjatur e pushtetit. Keni një mesazh të fundit për para se ta mbyllim të lidhje telefonike bashkë? Një mesazh të fundit. Mesazhi fundit i kam është për bashkëqytetarët tani, bashkëqytetarët e mi Mariot, që në çdo post do vazhdoj të mbroj të drejta dhe të luftoj për atë që kam luftuar në këto 30 vjet i merrem me politikë. Për gjithë qytetarët shqiptar, nuk kanë të tërmben asgjë nga Belere eurodeputet, sepse është një njeri që beson të bashkëqytetesa, e beson të parimet e së drejtës, parimet e demokracisë, dhe nuk është një gjë që mund të them tani, të gjithë ata që më njohin nga afër, e din. Ata që mendojnë që duan në përmjet medjeve të komanduara të nxjerrin një profil tjetër në media, çdo nuk do i arrin. Sepse koha do na vërtetoj të gjithëve. Koha është ajo që i zbarë në fund të gjitha, është ajo që tregon për drejtë.